rezultatin që lëviz. Frym apo sinergji, si dush quaj. Domethënë, duke qenë që janë disa parti politike të bashkuara, do mund të koordinojnë veprimin ndërmjet tyre, ndërmjet simpatizantëve të tyre, pastaj të kalojnë çik më tej, ka ajo zona gripin e bletë të njerëz që janë të majtë, por që janë të pak kënaqë me qeverisjen. Pikërisht për këtë punë, ne në Durrës e bëm së bashku, domethënë zgjodhëm një koordinator, i cili bën pikërisht të koordinim të këtyre partive opozitare që të jenë sa më të efektshme të gjitha aksionet përfshi këtu deri në zgjedhjen parlamentare. Domethënë në gjendën e krijuar më e mirë mundshme, sipas me që mund të bëhet është kjo. Edhe thirrja për të bashku kësaj lëvizje, edhe nga partitë tjera, qofshin edhe këto të majta, apo individ, apo lëvizje e tjera, kjo është pozitive. E kuptoj. Zotë Dukas, qërën pak disa deklarata që ju keni bërë në një emision televiziv, por sa ka që janë prodhuar tituj, do shta edhe si që janë tituj që gjenerojnë klikime, gjithsesi, ju kam në studio dhe duat ju pyes. Kjo pjesa e qenit kandidat për kryeministër, ku ju keni përfshirë edhe emrin tuaj, kur është insistuar se kush mund t'jenë disa emra, ku ju keni parë eksponent të mirë. Po, e sqarojmë pak të pjesën? Po, t'kujtohem mirë, kam qenë kod e fundit në një intervjist të kë pamfleti, edhe një tjetër kam qenë djetë tek aty CNN. Në dy rastet është diskutu këtë problem. Një nga ajo gazetari pamfleti ishë gazetari shumë, si me thëmë, të bëndë hard talk, si që ishë shumë insistuese. Edhe ngulli këmë që ju s'keni alternativa. Edhe unë i thash që alternativa ka plot, sepse ka njërës cilët janë brënda radhëve tonë të partive politike, po edhe nga shqyre civile, të cilët nuk janë provu në përqeverisje ndryshme, edhe mund t'japin një alternativë që mund votohet krahas, në më thënë duke krahasuar me këte që është reale. Po kryeministër, tha, kush mund t'jetë? Po plotë e ka, dhe është kryeministër, ka plotë. Po kush? A grotë duke, dhe është me shaka. Edhe asaj e shuja thash. Jo, gjithësi, jo, ne i përbajme pak seriosisht, edhe, kur ju thoni që ka plotë, vërteta, ka alternativë qëndësishme dhe të shëndeshme Për shembull, brenda, po themi, vetëm rreth themelimit që është grupimi më i madh, apo pjesës opozitare, unë, dhe më thënë, këto më vinë ndërmënd edhe gjithë përmënd, Vilma Kollaj, për shembull, Jorita Tabaku, Luciano Boci, këtë unë ka, këtë djali cili sot ka morë një rol udhëheqësi, Gazmen Bardhi. E pra, shihni Bardhi si pjesë vijuese, vazhduese. Po pa tjetër, këta njës pa provum, nuk po themi për atë qeverin tekniki që u bëtë, shise me atë nuk mund t'i prashtojsh nga këlloj gare. Si pas meja, kjo nuk është, si me thonë, frym e gjithë partive opozitare. Po, disa partive late, me ndonjë që do ishte më mirë këshu, dhe ne mundohme, dhe në takime që bëjmë, ta shprehin të. Ta jepni këtë gjë. Unë më ndoj gjithë shumë një. Për parë se të shkojnë të kjo emri tjetër, duat të kapem pak fort të këpjesa e Bardhit. Pjesa ime ka qenë skup, po pse jo, s'mu të ishte? Ja, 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 nuk mund tjetë. Sepse kryeministri duhet tjetë aji që vjen me vota. Aji që ka më shumë vota, aji duhet kryeministri. Me gjitha të duat shumë drejtak të Berisha. Edhe unë se shumë vetën do të si njeri ma me shumë vota Shqipëri. Duat që ndrojt pak të këpjesa e Berishës aktualisht, se si e shihni pozicionin e ti. Sepse kur flitet për Bardhin, Zoti Duka thuet që edhe mund të jetë, që mund të jetë një pjesë vazhduese për të qënë në kryet të rithemelimit, por gjithmonë pa u shkëputur nga Berisha, sepse këj fundit i jep të gjitha direktivat. Mund të ndahem në ndonjër nga kjo mëndësia kur flitet kështu? Jo, unë me Berishën nuk kam kontakte direkte për të bisedu qofte dhe për këto loj lëvizje që në bëjmë së bashku. Ne dhe bisedojmë me Zotin Bardhi, me Zotin Noka, përse për këtë partijës, po themi partijë të rithemelimit, e qire për të ndoj që të marri vurët bëtë partijë demokratike. Ata vetë nështë mund të kënë kontakte me Berishën, unë këtë që them shumë sigurisht, ne s'kejmë asilë dhe kontakte. Unë e shofë këshu që Berisha duke pa pozicionin e vetë për shumë e shumë arsye të drejtat pa drejta, është pak sa ishë mangur nga dirigjimi direkt i opozitës, edhe për shkak se nuk është parlament, është izoluar, etjere, etjere. Shri një farë mënyre, mendon, themun, edhe një plan B, që mundet që në të ardhen, kjo mund të vazhdoj gjatë edhe mund të ashmangi, Pra, vetëm nëse Berisha e vendos vetë këtë gjithë, thoni jo? Gjykoj unë që është herë në këtë rast, sepse edhe ajo që ka pranu, që ne të mlidhemi, pëse të thëmë të ka pranu, sepse këto dy tjeret, pra Bardhi dhe Noka, besoj që janë konsultume dhe për të bërë këtë rezon opozitare. Ka pranu të zgjidhë një koordinator që nuk është asë nga rritemelimi, faktikisht jam unë koordinatori i kësaj opozitës, edhe ka parënohë që të zhjithën koordinatorë në përqaqë mund mësë jetë të rritëm e limit. Pra, në një farë mënyre me ndonë që t'japi me gjithme një mashtri edhe nështa
bën atë që duhet bërë, nëse është e vërtetë, sepse ideja gjithmonë është që ai do pushtet e tjerë e tjerë. Po, mu më duket bashkëpunues në këtë sens. Vetë personalisht kam asnjë lloj marrëdhënie me Berishën. Kur flitet për Berishën, gjithmonë pashmangshmërisht mendohet edhe pjesa që është element kyç të qenit non grata në Shtetet e Bashkuara. Patjetër që kjo është kosto, kjo është kosto. Sa e bashkëshoqëron këtë pjesë, sepse kjo është flet me mbështetësit e Berishës, zë këtu shembull zotin Paloka, të cilin e patën studio, ai thotë se nuk ka askush apo askënd tjetër si alternativë veç Berishës për të vazhduar dhe për ta çuar përpara. Mirë, prapë, ne nuk kemi një lloj. Unë dhe Paloka, me gjithë respektin e madh. Për të gjithë ata që mendojnë si me gjithë respektin e madh që kam për Palokën, por